Dashur shikues, tani do të flasim për bone vet këtë hapësirë mësimore për fëmijë ku inkurajohen të zbulojnë aftësitë e tyre dhe të zhvillojnë ato me pasion dhe shumë dashuri. E kemi në studio Bardha Kusumi që vjen nga bone vet dhe do flasim më shumë rreth klasave të vitit 2022. Bardha, mirëserdhë në studio. Faleminderit, mirëse u gjeta. Soare shok të bone vet, gjithë mu thëmë se si janë fëmi, edhe njëherë, me provun të shta paga shumë, atë ma gjinë e kësaj kohë që janë të shiju fëmit në këtë periud, fëmit modern. Edhe në të njëjtën e mendoj gjithë mu se qysh nuk ka egzistu ma erët bone vete në kohën kërë në kam qenë e vogël, kështë që... Kur është të melu bone vete, se jënë bo shumë vite, po më të zgaboj. Po, fillimisht ka fillu që nga viti 2015 në Gjakov, ku ka qenë pika e parë e bone vete pra në Kosovë, e pasaj kemi vazhdu në pikën e dytë që është Prishtina, që nga viti 2018 e duke vazhdu me Kamenic, Kaçanik, e tash së fund me në Mitrovic. Edhe në Mitrovic. Që është prit Mitrovic, me qenë se është e fundit dhe ta shojmë sukses në gjithari? Po, ma e reja, ka mjaftë sukses të e pas parasysh që qendrat të tila nuk ka për momentin në Mitrovic më sa kam djeni, edhe u prit mjaftë mirë për i fëmive, për i trimve, më armi përvu klasat e robotikës, e elektronikës, e artit, pra të gjitha fushat e STEM. Perfekt. Dhe është sigurisht që sart që fillon një edicion apo një cikë liri, një veti ri, edhe ju filloni me përgaditjet shumëta, qëfar do të ketë këtë vet, qëfar do t'i pretë fëmijet? Atër edhe ne, sikur viti shkollori ri, që është do ashtë fillojnë ma herët, na po fillojnë me ciklin e ri në shtator, tëtor, pra, po fillojnë me të gjitha klasat në fushën STEM, duke fillu nga shkenca, teknologjia, ingjineria, arte dhe matematika. Pra, po i presim fmit me një lëjloj shmëri të klasave, duke fillu nga të gjitha këto fusha që sa po i përmenda. Tu fillu nga klasat robotikë, si që është emtajni për fmit ma të vegjel, i kemi disa robot të vegjel, që programon në një mënyrë shumë të thjesht, që mundet me qene kuptushme dhe për një fmi 5 vjeqar, e duke vazhdu në klasat e programimet për mosha pak më të larta, e deri të trajnimet profesionale për 18 plus. Pra, po i përfshim të gjitha grup moshat. Do të thot, mund të dvojnë pjesë e bone vetit, fëmijët që nga mosha 5 vjeqare, deri të adolescentë dhe matriturit, deri në moshën, limeta ka moshat? Nuk ka limet, nëse ki të shirë më ardhë, po, pa tjetër, me shumë të nuk shirë. Nuk këmë kufizor mosha, me bo robota. Apo, ka dhe shumë të tjera aktivitete dhe lohan të ndryshme që fëmijët mund të gjenë vetën. Tu fillu prej robotve, tu fillu pi pajisjeve elektronike që ata mundin me i kryu zile, buton të ndryshëm, lojlë shmiri të gjërave që ata mundin marë me i provu dhe me i me i zbulu talentet të tëne, ide të tëre, me zhvillu imaginatën që ndoshta e kam, për nuk e kam vendin se ku me e zhvillu, se ku me e praktiku, për besi që vendi duen është në bëne vetë. Së që shka ndiku greva? Tek bone vetë, sepse e dim që fëmi të tash e sa kuzë në mos ata që shkojnë në shkolla publike, janë të kalu ko qovë ndërshta në ndo një kurs në qëndrime editore, në shtëpi, fatë këtë se është pjesa më e madhe, dhe si kanë diku tek bone vetë, ka pas prender që kanë shprej interesim që fëmi të silin të kjo? Po, ka pas interesim, po pëtu më ndërlidhë nga pjesa që fëmi të kanë pushimin e verës, unë besoj që është i stërgjatër dhe pushimi verës, si që është aktualisht, e lëre më pasta edhe me greva. Kështu që kanë diku, fillimisht kanë diku të fëmit, se fëmit gjatë verës po shkëputën nga aktivitetet mësimore, e pasta edhe me këtu greva tani në shtator, janë shkëput edhe ma tepër. Njët janë shkëput edhe prenderet, ku disa në fillim kam ndu që dhe ne jemi në greva, po na jemi aktivitet jashtë ashkollosh, që nuk jemi në grev, edhe në momentin që kemi fillu me promovimin e klasave të reja dhe kanë kuptu që ne jemi të mbajt aktivitete, ka pas mjaft interesim që më ardhë dhe me inkuadru fëmijët se me të vërtet është bu një kohë gjatë që ata vetëm kanë kalu në monotoni edhe nuk po kanë aktivitete se që kam e zhvillu në shtëpe apo jashtë asaj. Ka ndo një limit të nxansave, varsish prej klasave, prej landve, apo prej qytetit ku jeni, me qenë se ndoshta bone veti nuk mundet mi pranu të gjithë, sepse është e pa mundur, apo jo? Atëre limit, saj përket regjistrimeve nuk ka, vetëm do tjetë mosha adekuate që është 5 e tutje, kurse saj përket klasave në momentin që klasa e arin numrin maksimal, atëre nuk pranojmë atë e përse dhe i humë sensi aktiviteteve, po ma ndi mbushet një klasë fillonës e pasaj mbushet tjetra dhe fillonë kështu me radhë. Kështu që nuk ka ndo një limit. Ka edhe mentor, ka edhe, si të themi, se nuk disi drejtoni mësues, profesor, të sletë qëndrojnë pranë
Fëmijëve sigurisht. Po, do me na mësuesve ai referohemi mentor siç e përmendë, kështu që po, mentor, i kemi mentorët specifik për secilën klasë, disa i bëjnë klasat e programimit, disa klasat e elektronikës, po ka mjaft mentor. Sa janë klumtur me gjenerata të reja të qoftë të reja apo dhe ato të cilat veç kanë arritur sukses në bonë vet dhe sa kemi aftësi tek pjesa e robotikës. Po. Jemi të lumtur, të e pas parasysh që çdo ditë më shumë ka edhe të interesuar, edhe pjesa që më bën më shumë të mundi, edhe më lumtur është inkuadrimi i vajzave në teknologji, që më përpara ndoshta ka qenë tabu, nuk e kam pa, i kam pa gjithmonë vetëm djemt sikur programer ose vetëm djemt mundën me i përfundu disa punë, po çdo ditë më shumë po ka interesim prej të dy gjinive, kështu që ka mjaft interes. A ti përmendim disa ndoshta prej qoftë prej arritjeve që ka shumë më pas ndonjë person individual apo bonë vetin përgjithësi, pa marr parasysh fushave po. Të ndryshme, nxënësave që këqyrit. Po, vajza. Vajza po, e vërtetë që merren me fushën e robotikës. Po, një histori e suksesit që na gjithmonë përmendem, janë Flatra dhe Elza. Ato fillimisht në vitin 2015 ose 16 në BNV Gjakova kanë qenë antare vjetore. Do të thonë për gjatë vitit kanë kriju projekte të ndryshme sikur nxënëse gjatë nozet. Edhe tutje projekt pas projekte, ato kanë avancu diri në një pik që marë në Prishtin gjatë studimeve dhe mu inkuadru në BNV Prishtina, pra janë punësu. Edhe që nga jo ko, ato kanë arrit hap pasope, edhe kanë kalu me një pjesë shumë të veçanë që na e keme, është gara robotikës në Kosovë, që është Kosova Makers League. Edhe tashmë Valza, Flatra edhe Elza, e udhëheqen atë pjesë të garës. Kështu që kjo është një histori suksesi që është prej vitit 2016 deri tash sa kanë arrit ato. Do të kur do të zhvillohet kjo garë? Kjo garë është shumë afër, faktikisht ato janë të punu ditë e natë për këtë garë, me 21 shtator, për herë të parë organizot gara robotikës regionale, ku Kosova po i mirë pret vendet nga Balkani, të fillun nga Shqipria, Maqedonia e Veriut, edhe Serbia, edhe Kroacia më së haroj, edhe po marrin pjesë rreth 50 fëmijë me mentor, të cilët vinë edhe garojnë për një çmim fitues që nuk po e tregoj për momentin. Po tregoj për momentin, po ako në fakt nuk ka dashur kohë se është shtu ndata ashtu. Po faktikisht javën që po vjen. Martë mërkurë si po i vjen, nuk e di. Ashtu pra do të zhvillohet kjo garë që besoj është shumë e rëndësishme edhe që zhvillohet në vendin tonë apo jo. Vërtet ka një rëndësi mjaft madhe se përveç që po i mirëpret këta të rinj me mentorët e tyre, po i mirëpret edhe shumë të rinj nga edhe nga Kosova, dhe më thonë, presim që dikon të kemi rrëth 200 dhe në 300 pjesmarës në total atë ditën e garës, kështë që është. Shumë mirë, po. Shumë mirë, edhe për fëmijët tonë, por pse jo për fëmijët e rajonin, do shtatë mund të ketë edhe qoftë bashkëpunime dhe të vinë edhe mentor ndryshëm, edhe mentor tonë të shkojnë andej të lëvizje në mënyrë që të kemi sa më shumë bashkëpunime edhe me rajonin. A do të kemi ndonjë pikë të radhës, ndonjë qytet të radhës që do të bëhet me bonë vet, pas Mitrovicës që është i fundit? Po, synime tona janë që në të gjitha qytetet qendrat më të vogla faktikisht të Kosovës të hapen qendra si kur bënë vetë, në mënyrë që të jetë sa më gjithë përfshirës, që se cili fëmije dhe i ri ta ketë atë mundësin të eksploroj talentin e ti edhe ta praktikoj në një farë formë, kështu që nuk është endi asgjë konkrete se në cilin qytet, po planet janë, kështu që janë në proces. Bukur. Ndërkohë, Barda si është prit në Mitrovicë, kishte pas nevoj për një qendër të tillë, apo jo të pas parasysh që ndoshta Mitrovica është pakës më largë se qytetet e tjera drejt kryeqytetit apo çfarë do pike tjetër? Po, s'është më larg, por është më, ndoshta nuk është më e vështirë të udhëtosh drejt këtyre vendeve. Ka mjaft interesim. Ende pa përfunduar mirë aktivitetet e verës që na i kemi kampet verore, kanë filluar regjistrimet qysh në muaj fundin e muajit gosht për me qenë në listë të pritjes për muajin shtator. Që klasat vetë janë mbush, mundeni me ndjek në rrjetet sociale sa fytyrat e reja, sa fytyrat e lumtura të fëmijëve kur i shohin robotët për herë të parë, ato përshëndetjet e robotit, lëvizjet e robotit. Kështu që ka pas mjaft interesim. Me shumë dëshirë. Shumë mirë. Barda, ju dëshiroj shumë suksese dhe uroj që takomi përsëri me plane tjera, çfarë do që bonë vet e vret. Ne jemi me së bashku me bonë vet. Nuk është ky fillimi, por çdo herë bashkunojmë tash e sa vite, pra prej vitit 2015
kemi krijuar një partneritet me Bonevetin dhe jemi lumtur që arrim të promovojmë të tilla iniciativa me qenë se janë të domosdoshme, qoftë për prindrit, po në veçanti për fëmijët. E vërtet, shumë faleminderit për mikpritjen, na ju mirpresim kurdo që keni dëshirë marrë edhe me pa Bonevetin, edhe për të gjithë fëmijët, për të gjithë trend, mundën marrë me pa kurdo, ose mundën me vizitu web faqen që është bonevet.org. Faleminderit shumë edhe njëherë. Faleminderit.